Shërbimi i shëndetësor me pagesë nuk është pritur mirë nga të gjithë qytetarët. Megjithse presin me muaj për të kryer një vizitë në spital, përsëri nuk e shikojnë si mundësi pagesën e mjekut për të shmangur radhët. Nuk është arsyeshme si të paguaj mjekun këtu në shtet. Jo, me rekomandim, vim. Në radhë do pres, po s'ka mundësi të paguaj. Ne s'kemë mundësi të paguaj. Do më mirë presim këtu edhe. Se është mundësi e jo, ne pensionisë jemi, 100.000 lekë më. Si të paguaj mjekun shtetën me 80.000 lekë? Më thujti, me këtë kem që morim ne. 80.000 lekë, ku do t'i zhënë, unë që këtë paguaj në mjekun unë? Dërsa për disa, autonomia menaxheriale do e bëjë më të letë marrjen e shërbimit shëndetësor. Do bëjmë që të thonë këta, se nuk kapim më dorë. Që të bëjmë? Ja, ne bërim, dorën 2 në vjen doktori me, që të bëjmë, bërim këtu? Atë e dimin për varë sa do jetë tarifa, e hedhe më se hedhe më do të. A ty që më betë, të ishëm sërinim këtu në. Ku e më ne po vujmë vetë për bërjedhim e. Ma kekja që zborë, bi. Për ish ministrin e shëndetësisë Tritan Sheu, kjo praktik do të thelloj edhe më shumë ndarjen e qytetarve si pas të ardhurave. Thjesht një propagandë, asit vërtet, nuk është kjo autonomia vërtet spitalore, nuk është kjo spitali ndërmarje, dërse nga në tjetër këtu kërkohet të futet, ajo që është kush ka para, paguan, dhe asgjë më shumë, ashtu si që sot mjekësia shqiptare, që njerëzit duhet shkojnë te privati për të realizuar edhe ndërhyrje jetësore shumë urgjente, paguara 100% nga xhepi, ndryshe vdesin. Pra, është vazhdimi i konceptit o paguaj o vdes. Shehu thot se Ministria e Shëndetësisë nuk ka arritur të kopjojë ashtu siç duhet autonominë e spitaleve. Qendra Spitalore Universitare Nën Tereza, Spitali i Shkodrës dhe ai i Durrësit janë duke u përgatitur të fitojnë kartën e autonomisë menaxheriale, ndërsa aktualisht vetëm Spitali Memorial i Fierit po punon me këtë praktikë.